Në vitet 30 të shekullit 3 para erës së re, shteti Ilirë kishte arritur kulmin e fuqisë së vet. Polibi thot se Agroni, mbreti i Ilirëve dhe i biri Pleuratit, kishte një fuqi detare dhe toksore shumë të madhe nga ajo që kishin patur mbretërit e mbarshëm të Ilirisë. Kufijtë e shtetit të tij përfshinin një treg të gjerë që nga Narona e deri në Aos, me përjashtim të dy rrahut e Apollonisë. Qytetet e veriut, Lisus, Shkodra, Ulqini, Erizoni, me limanet e gjiret e tyre të mbrojtura, strehonin flot në fuqishme ilire dhe përbënin bazë në shtetit ilirë. Dërfqinjit e shtetit ilirë, vetë mbretëria Dardane ishte në ngjitje, nërsa vendet jugore jetonin ditë të vështira. Epiri dhe Makedonia ishin bërthyr nga luftrat e ashpra si dhe rivaliteti mes tyre. Në fushën e Piraderis, ilirët nuk ishin dëgjuar fare para ndërhyrjes Romës. Shumë autor na thonë se vetë një dëshmie qartë e pirateris ilire është në shekullin e 4 para Krishtit. Fisi i Ardianëve nuk ka qenë pirat, por nëse mund të akuzohen për pirateri, është fisi i Liburnëve, që ishin detar të sprovuar. Sipas historianit italian Claudio Ferrone, në tregimet e Polibit dhe historianëve roman, nuk ka të dhënë për aktivitetet piraterie të ilirëve para sundimit të Agronit dhe Teutës. Historianët, duke folur për inkursionet e piratëve në brigjet e Elide e të Mesenisës në vitet 231 para Krishtit, shtojnë se këto ishin vende që ilirët kalonin përgjithmonë. Harry Dell mendon se dhënat e Polibit janë të paqarta në periudhën e hershme. Polibi nuk përmend asnjë akt të piraterisë nga fiset ilire të bërë para mbretërimit Teutës, po sipas arkeologut dhe historianit Selim Islami, problemi ndërhyrjes romake në Iliri ka qenë për historiografin një temë preferuar, rreth së cilës janë zhvilluar mjaft diskutime. Pikpamja më e përhapur dhe për një kohë të gjatë dhe më e pranuara është se shkaku kryesor i kësaj ndërhyrjeje ka qenë pirateria ilire që i sillte dëme të rënda tregtisë italike. Po mirë, cila është e vërteta? A ishte pirateria ilire që çoi në konfliktin iliro-romak dhe që bëri të paevitueshme luftën, apo shkaqe të tjera më të thella? Ti referohemi disa çaste autorit Besim Dervishi. Pirateria lindi dhe u zhvillua tek ilirët ashtu si kundër edhe te popujt e tjerë të Mesdheut, në një stad të caktuar të zhvillimit tyre historik. Burimet i përshkruajnë etruskët në gjysmën e dytë të shekullit 4 si një popull që terrorizon lundrimin në Adriatik dhe në Egje. Etolët në shekullin e 3 kishin gjithashtu një nam të keq si pirat. Edhe vetë romakët, pretenduesit e mbrojtjes rendit, e kanë ushtruar piraterin deri në prag të erës së vonë. Ajo luajti një rol të dukshëm të ilirët kysh nga fundi i shekullit 4. Në vitin 231 Agroni bëri një aleancë ushtarake me Makedonët, për pushtimin e qytetit Mdioni, i cili mbahej i pushtuar nga etolët. Me 100 anije dhe 5000 luftarë u dërguan nga Agroni për të çliruar qytetin Medioni, i cili mbahej rrethuar nga etolët. Rolin vendimtar në këtë betejë luajti organizimi më i mirë i ushtrisë ilire dhe përsi e saj taktike në manovrimin e forcave. Këto bën që ilirët ta shkulnin armikun nga pozicionet. Të thyer nga ilirët, etolët u gjetën pas kësaj midis dy zjarreve. Medionasit që deri atëherë qëndronin të mbyllur në qytet dolën dhe e sulmuan armikun në shpinë. Të thyer etolët lanë në fushën e betejës shumë të vrarë të plagosur dhe gjithë pajisjet e tyre luftarake. Thyerja e ushtrisë etole bëri përshtypje të madhe, sepse etolët mbaheshin si një ushtri shumë e fortë dhe e sprovuar. Në vitin 230, një vit pas fitores mbi Medionin, një forcë ushtarake dhe detare ilire jo më e vogël se ajo e Agronit, u vu përsëri në lëvizje drejt jugut. Këtë radhë ajo kishte si objektiv kryesor aleatin verior të etolëve dhe ahenasve, Epirin. Njëkohësisht, flota ilire kishte marrë urdhër të konsideronte armik gjithë vendet bregdetare dhe të shtrinte veprimet deri thellë në Elid dhe Meseni, krahina që ishin në ndikimin e tolë. Qëllimi duket i qartë. Me aksionin e saj të shtrirë, flota do të mbante nën presion armikun deri në skajet më të largëta dhe do të përcaktonte qëndrimin e shtetit ilir ndaj aleatëve të etolëve e aheasve, kurse forcat kryesore të godisnin nga deti dhe nga toka objektivin kryesor, Epirin. Edhe kështu ndodhi. Forcat detare ilire zbritën në afërsitë kryeqendrës së lidhjes epirote, Foinikës, dhe u drejtuan kundër saj. Pasi bindën, mercenarët galë të dorëzonin qytetin e zunat të pavështirësi. Epirotët shqetësuar dërguan forcat e tyre në ndim të Foinikës, por pa arritur mirë të vendosin
trupat e tyre buzlumit që rrjedh pranë qytetit, pra bistrice e sotshme, borën vesh se një ushtri tjetër i lirë prej 5.000 vetësh në komandën e Skerdiliajdit ishte drejtuar kundër tyre, duke kaluar në pëngushticën e Antigones, pra në grykën e Tepelenës. Forcat e pirote që u dërguan kundër tyre nuk e ndaluan dot marshimin i lirë. Ndërkaq ilirët që kishin zënë fojnikën ndërmorën një shumë të fuqishëm kundër lëmit e pirot që ndodhej në anën e përtejme të lumit, të pra të Bistricës. E pirot të shpartaluan plotësisht, duke lënë fushë në betejë shumë të vrarë të plagosur, vetëm një pjesë mundi të shtoi. Por edhe këtë radhë, dështimin e pirotëve Polibi e shpjegon me befasinë e goditjes ilire dhe shkujdesjen e armiqve tyre. Pas gjithë kësaj fushate ushtarake të shkëlqyer, rajoni u drodh nga forcat dhe mendja ilire. Më shumë u friksua Roma. Prandaj ajo dërgoi dy delegatë të mbretreshat e Uta për t'u ankuar për piraterinë ilire në jugun e Epirit. Sipas Polibit, delse delegatët zhvilluan një bizetë të tensionuar me Teutën në pallatin e saj. Me grindje, fyerje dhe sharje dhe pasi dolën nga pallati u vran gjatë rrugës me urdhër të saj. Kurse versioni dytë vjen nga Apiani dhe sipas tij ambasadorët nuk mundën të arrinin në pallatin e Teutës, sepse u dolin vetë një anije ilire, Lemboi, dhe delegacioni u vra pikërisht në det. Ky ishte shkaku i fillimit të luftës parë iliro-romake. Ky ishte motivacioni me cilin do të nxitej opinioni publik dhe do të justifikoheshin veprimet e mëtejshme të Republikës Romake. Një motivacion banal. Problemi ndërhyrjes romake në Iliri ka qenë për historiografinë një temë preferuar, rreth cilës janë zhvilluar mjaft diskutime. Pikpamja më e përhapur dhe për një kohë gjatë është se shkaku ka qenë ajo që theksua më sipër, pirateria. Duke përsëritur Polibin, kjo ndërhyrje u paraqit si një konflikt që imponua Senatit Romak. Në kundërshtim me vullnetin e tij për të frenuar veprimet e sundimtares ilire. Tezës që e shikonte ndërhyrjen romake si një plan për një ekspansion më të gjerë në lindje, ju kundërvu versioni se Roma as në këtë kohë as më parë nuk ka pasur një politikë orientale. Më vonë kjo teori u përsërit edhe në ditët tona. Pasues të saj atribojnë monarkisë ardiane një rol organizues, i dha pirateris ilire pamjen e një supermacie fillestare në rajon, dhe si pasoj bëri që zgjerimi ilirë të ndeshet me interesat romake. Si qëndron puna në të vërtet? A ishte pirateria ilire i qoj në konfliktin iliro-romak, dhe që bëri të pavitushm luftën? Përpjekja për t'i shpjeguar shkaqjet e ndërhyrjes me anë pirateris nuk është as pak e justifikueshme. Studiues tjerë nuk kanë munguar të kërkojnë shkakun e luftës edhe të frika e zakonshme e romakve. Frika ndaj fjinjit fort, apo të nevoje e sigurimit nga rreziku jashtëm. Kjo friku bë më e madhe pas aleancës e ilirëve me Makedonët. Disa autor tjerë ja veshin shkakun e luftës fuqisë detare ilire. Si pas shumë autorëve, flota luftarake ilire përbëhi nga 220 anije lufte. Ania Liburne ishte e para në atë kohë dhe quhej Lemboi, ndërsa Roma kishte 200 tilla. Por edhe për luftën e kontrollit të Otrantos, me siguri ka patur përplasje. Në vitin 229 Roma sulmon Ilirin me një flot prej 200 anijesh dhe një ushtri prej 20.000 këmsorës. Fal tradhtisë dhe mitërfarit që administron të Korfuzin, Apollonia dhe Dyrrahu do të bini njëra pas tjetërs. Këtë fat pati edhe mbretëria Ilire. Tradhtarët i kemi patur gjithmonë në gjirin tonë, fatkeqësisht. Faleminderit.